pilotët që kanë ardhur në Forcën Ajrore. Academy was closed in 2005 and after the moderne e të kohës dhe si till for education a special curriculum and serious practical dëshmëri e plotësimit të mungesave të krijuara. The course for the preparation of new pilots was born. Kemi sfida të mëdha përpara dhe veçanërisht në Forcën Ajrore, si në drejtim të infrastrukturës, modernizimit, po dhe rritjes së kapaciteteve njerëzore. Forca Ajrore është duke realizuar disa projekte historike. Baza e parë taktike ajrore e NATO-s, baza e Kuçovës, është tani në ndërtim e sipër dhe ky është një zhvillim historik. Në komponentin e pasurimit teknikës ajrore, përsëri jemi në momente historike, sepse duke filluar nga viti që vjen, ne do të nisim ndërtimin e flotës ajrore me helikopter Black Hawk. Dy helikopterët e parë do të vinë vitin që vjen dhe më pas ky numër do të shtohet drejt konsolidimit dhe krijimit të një flote të vërtet ajrore me helikopterët më të mirë në botë. Ky është një bashkëpunim i frutshëm edhe i shumë i suksesshëm me partnerin tonë më strategjik, special Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe gjë rastin t'i falenderoj. Pilot Armela Murati. Pilot Gentian Rada. Jemi pjesë e një aleance të fuqishme, e cila sot ka shumë sfida të shtuara sa i përket skenës sigurisë dhe mbrojtjes që kanë ndryshuar mbas pushtimit dhe agresionit rus në Ukrainë. Kemi shumë detyra dhe objektiva përpara, ndaj unë uroj suksese të përbashkëta dhe arritje sa më të mira në këto sfida. Ju uroj punë të mbar dhe gjithë të mirat në karrierën që ju pret. Suksese. Thank you.